Pastrimi i liçenit të Firxës është vënë në rrugën e zgjidhjes. Në Kukës kanë bërritur një ani ekologjike e destinuar për pastrimin e mbetjeve në sipërfaqet ujore. Dy kapiten kanë ardhur nga Slovakia për të kryer këtë proces pastrimi që bëhet për herë të parë në vendin tonë. Procesi pastrimit të liqenit përbëhet nga dy pjesë. Pjesa e parë është mbledhja e mbeturinave lëndruese nga varka jonë. Kur ania është plot, ne shkarkojmë ngarkesën në një kamion dhe mbeturinat merren për ndarje të mëvonshme. Unë kam 5 vjet që punoj me Everwave. Ne kemi 3 anije, njëri punon në Taiwan, i dyti në Kambodzhja dhe i treti në Ballkan. Pas grumbullimit ndahen mbetjet e ricikluashme dhe pjesa tjetër dërgohet në vend depozitim.